Më njëshëm ka qënë dhe reagimi presidentes Kosovës Vjosa Osmani, lidhur me kërcenimet e presidentit të Serbis Aleksandar Vučić. Osmani tha se Vučić mund të shpalë qëfar të doj, por realiteti përhershëm është se Kosova është dhe do të mbetet përherë shtet i pavarur, sovran, demokratik, e që do fqinësi të mirë me të gjitha shtetet në rajon. Shpresoj që këto fjalë të Vučić që tregojnë mendësinë e tij të vërtet, që është trashëgimia e Miloševićit, po dëgjohen nga bota mban në veçantë nga disa që po shpresojnë se ai derisa e mban lëkurën e qingjit, nuk është ujku për brenda. Në fakt është i njëjti njeri që ka qenë ministër i propagandës së Miloševićit, që ka menduar vetëm si t'i sulmoj e t'i shkatroj të tjerët. Kjo është logjika e vetme që mbizotron në politikën e Serbisë për momentin dhe shpresoj që sa më parë ta shohim edhe ta pranojmë këtë realitet, është shumë më mirë nga miqtanë në Europë. Aq më parë dhe aq më shumë do të kontribojmë për paqen afatgjatë në rajon, ka thënë Osmani në Klan Kosova. Motej, zonja Osmani paralajmëri presidentin serb se çka do të mund të synoj do të përballet me vendosmërinë e institucioneve të Kosovës. Fytyra e vërtetë e Vučićit është ajo që i kërcënon shtetet fqinj me pushtim. Nuk ka Vučić tjetër, nuk ka Vučić propaqes, nuk ka Vučić që shkakton destabilitet që do të kthejë rajonin prapa, por asesi nuk do ta lejojmë. Çka do të mund të synojmë do të përballet me vendosmërinë e institucioneve të Kosovës sepse nuk ka kthim pas, nuk lejojmë kthim pas, tha ajo. Ndryshe, mediat në Serbi kanë njoftuar se Vučić mund të shpallë Kosovën një territor të pushtuar, ato theksojnë se ky opsion është mes atyre që po shqyrton presidenti serb.